أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالمريمة الأذريمة إتاكوين بتم الله عز وجل صلوات الله سلامة يا دربي محمد عليه الصلاة والسلام باشا دم شير عزوت جل وعلا چون بيته فاميل نتي شوق تتي سنچر بسنگ دم بيه تدا شا پاسوني دري ديتنه جوكيمت تنرو الله زر دم اوتر امي تكسيك لي جراتا و نيهو مه سورة قرآن فاملارد اپو پاسوره پر جسمه رث سورة و ت لبرت الله عز وجل يمينا سورة نرالس سورة المرسلات ذي كيو سورة كان ثلو لمايا اشت امرتو پر دي ارسيه ka fillu me këtë formë apo me këtë emër, nga se El Mursalat është për qëllim erërat e forta, të cilat erëra shpesh Allahu Azza wa Jall i përdor si ushtarët e tij. Dhe wa ma ya'lamu junuda rabbuka illa hu, dhe ushtrinë e Zotit tonë Muhammed alayhi salatu wasalam nuk e din askush pos Allahu Azza wa Jall. Arsyeja e dytë, kanë thënë ulemaja, El Mursalat, që është emërtuar kjo sure në këtë formë, është për shkak se është për qëllim me lajket Allahut Azza wa Jall, të cilat Allahu i ka dërguar tek pejgamberët e tij për të dërguar shpallje. Emërtimet do thotë janë nga më të ndryshmet, sura Al-Urf, wal mursalat urfa, edhe al-mursalat, janë tre emërtime. Kjo sura, kanë thënë ulemaja, ka këshillim të fuqishëm lidhje me dënimet e Allahut Azza wa Jall ditën e gjykimit. Thot Ibn Abasi, thot ka thonë Ebu Bekri, i ka thonë pejgamberit alayhis salam, dhe thot lidhe me surën El Mursalat, thot qad shayyabta ya Rasulullah, ki fillu me u zbardhu o pejgamberi Allahut, me dal thinjat. Thot pejgamberi sa më shayyabet një Hud, El Waqia, El Mursalat, amma ya tesalun idha shamsu kuwirat. Thot i dërgur Allahut më kanë thinë, dhe thot këto sure dhe thot Hud dhe kështu më radhë, edhe sure El Mursalat, që dhe thot kuptimi i madhe këtyre sureve, se këto sure flasin për ditën e gjykimit dhe dënimet që do të jenë a ditë të frikshme dhe të tmerrshme. Pejgamberi alayhi salatu wasalam, sipas asaj që ka transmetuar Abu Davudi me zinxhir të saktë të transmetimit, se i dërguari Allahut alayhi salatu wasalam e ka lexuar në një rekat surën El Mursalat me surën An-Naba apo Amma Yatasaelun. Se i përket zbrigjes së kësaj sure, thotë Ibn Mesudi, jemi ku me pejgamberin alayhi salatu wasalam, do thot në Mina. Edhe të dërguarit e Allahut filloi me ju zbrit, do thot sureja El Mursalat, edhe unë thot edhe dëgjoja, do thot leximin e kësaj sure, do thot nga goja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ashtu siç do thot transmeton Buhariu në Sahihun e tij. Kjo sure është radhitur e 77-a me radhë në mushaf, ndërsa se i përket radhitjes së zbrigjeve të sureve, është e 33-a e radhitur me radhë. E sure me kase, posedon ajetet e shkurta dhe posedon gjithsej 50 ajete. Kuptimi i përgjithshëm të ajeteve të surës El Mursalat. Nga ajeti parë dhe tek ajeti 15, Allahu Azza wa Jall cek disa sekuenca, do thot, të ditës së kiametit dhe ndodhive të asaj dite. Nga ajeti 18 deri tek 16 tek ajeti 19, Allahu Azza wa Jall cek edhe do thotë rrugtimin e njerëzve të këqij, se ka ata kanë me shku dhe cili është suneti i Zotit në tokë për ata që përgjinshtojnë argumentet e Allahut Azza wa Jall. Ajeti 20 deri tek ajeti 28, Allahu Azza wa Jall na thret që të mendojmë për krimin e njerëzit dhe krimin e kësaj gjësie. Do thotë të mendojmë, të logjikojmë dhe të meditojmë drejt, që ky logjikim dhe ky meditim me na shpije neve që, do thotë me na tregu neve, me na mundsu me kuptu neve që është një krijuar suprem, është një krijuar që ka krijuar çdo gjë në mënyrë më të mirë dhe më të përsosur. Për të asilë Allah shpesh në sunë Luqmanë dhe sure tjere ka thonë, hadha khalqullah, kjo është aja që ka krijuar Zotë Gjellë Uala. Ose ka thonë, fëtë bare këllahu ahsenul khaliqin, sa krijuës madhështor Allahu Azza wa Jall, ose ka thirr Allahu që me meditu në krimin e vetëve tona, do të sa argumente janë, pastaj me meditu në krimin e qeve tokës, ndrimin e natës dhe ditës kështu më radhë,
me të vetëm qëllim që na përmes meditimit, do thot me dashur më shumë Zotin edhe me medituar më shumë rreth fuqisë së tij dhe fuqisë së tij dhe krijimtarisë së tij absolute xhelevala. Nga ajeti 21:14 Allahu Azza wa Jall ja realisht ja tërheq vreqen mohuze i dhitorve nga dita e gjykimit edhe ndodhi që do ndodhen atë ditë që realisht ato ndodhi se cila që vjen pas tjetërës është ma rëndë se sa e para prakja. Kush i letëson këto vështësinë ato ditë? Kush ta mundëson me i te i kalu këto vështësi dhe me i kalu dhe thot me letë, ta mundëson normalisht lidhja jote me Allahun Azza wa Jall edhe raport jote që e ki me Zotin Xhelevala. Sa ma afër Allahut Azza wa Jall, sa ma lidhjet e forta me Allahun Azza wa Jall, aq ma letë te i kaluan këto sfida edhe këto sprova nesër këtë të dalim para madhërisë së Zotit Xhelevala. Nga ajeti 14 ajeti 50 Allahu tregon do thot shpërblimet e dy palëve. Shpërblimet e anës djathtë, njerëzve të devotshëm, edhe shpërblimet e përgjegjësuesve. Njerëzit e devotshëm ata që e besojnë Zotin, jetojnë me Islam, krenohen me Islam, edhe bojnë dua që më vdek me Islam, se kërkush nuk ka garantë se çka më vdek. Ndërsa përgjegjësuesit janë ata që e përgjegjësojnë fjalën e Zotit, pejgamberin e Zotit edhe thjesht e shohin Allahin e rujt Islamin, Kur'anin pengesë për lumturinë e tyre. Aralisht është e kundërta. Se cila sure kemi thoni ka synime dhe qëllimet e saj. Edhe surja El Mursalat ka disa synime. Synimi i parë është Allahu Azza wa Jall ka dashur përmes kësaj sure më ia bë me dije të gjithë përgjënjështruesve që nuk besojnë Zotin. Edhe përgjënjështrojnë argumentet e Zotit se mbanë mend ka më ardhur një ditë keni me i ra pishmon për të përgjështrime kur t'i shohni me sytë e tu e juaj denimet edhe më shumë të latë a zogjel. Andaj ka me qenë vonë dhe ka dhash Allah për me sesure pa dhe sureve tjera në Kur'an me jabo qartë në gjithë t'ilë që s'keni ka t'i ambathni, nuk ka shpëtim, nuk ka rrug dalje për një shumë se t'ka mu dënu. Synimi dytë ka thunë olemaja është Allah a zogjel dëshiron që ta ngrej argumentin kundër tyre para se marë dita e gjykimit dhe ata pastaj më anku të Zoti, që na s'kemi dëgju pejgamberin shumë rrallë. O ma kun na muadhibin hatta na ba'tha rasula. Allahu ka thonë, na asnjë popull nuk kemi dënu pa i dërgu pejgamber. Wa im min ummetin illa khalafi e nadhir. E s'ka pas popull, Allahu thotë, umet që s'ka pas pejgamber, të Allah të zogjel. Andaj, Allah e ka se këtë dhe surën, El Mulk, dhe thotë, kalu, as të kërë ju një pengamere Allah të Azogjel, mirë po ka horë, po e kanë mohu. Andaj se pasoj e këti mohimit, ndodhen denimet e Zotit Xhelevala. Dhe Allah e ka sjellë kësure për ti përgjënjështru ato gjëra dhe ato dhe thot, arsyetimet kota nese që të dëbojnë i dhëtarët në ditën e gjykimit. Allah Azogjel është betu dhe thot, edhe në erën, është betu edhe në melekit e ti Xhelevala. Dhe kemi thonë që Allahu t'i lejohet më ubetu në çdo gjë, ndërsa neve nuk në lejohet në asgjë më ubetu posa Allahu Azza wa Jall. Edhe ku të betohemi, mos me shpeshtu betimin për diçka shumë të thjeshtë, se Allahu është më madhor për çdo gjë. Çështja tjetër është Allahu kur betohet në diçka na jep me kuptues se ajo ka vlerë. Thot era ka vlerë. Kanë vjen si dënim, kanë vjen si ndëshkim, si është problem. Andaj sa që frynë era, pejgamberi ka bodo, o Allah, na ruaj nga shirri i saj dhe me shirin me të cilën është urdhruaja dhe ka ardhur. E për hajnë e saj, me hajnë e saj që është të dhru dhe është të ardhë ajo. Pasaj betohet në melekit e ti Xhelevala, dhe të që ka lojë të ndryshme të melekit që Allah Azza wa Jall i ka obligu me, dhe thot me punët që i ka sartua i Subhanahu wa Ta'ala. Urësia e ardhës e surës El Mursalat, pas surës Insan, Allah Azza wa Jall e ka përfundu surën Insan duke thonë një dhkhilu me jashau fi rahmeti wa dhalimine e iddele hum adhebe le lime. Allahu e fut në rahmeti në mshinët i këtë dohe a i Xhelevala. Ndërsa për zulumqarët ka me pas dënim dhemshën, e ka përfundu kështu surën Insan. Edhe surja mënja që karë pas surës Insan, Allahu e ka, dhe thot, e ka është betu, dhe thot, në këtë sure, në fillimin e këtë sure për dënimin që do të uvjen atyre. Andaj nuk ka e garë në këtë punë, se Allahu nuk e kundërshton apo nuk e thën premtimin e tij dhe se premtimi i tij është hak i vërtet dhe ka menduar. Gjithashtu kanë thënë ulemoja, Allahu Azza wa Jall
ka përfundu surën Insan, duke të regu që dënimi është i pashmangshëm për gënjeshtrusit, për zullumqarët. E ka fillu surën El Mursalat, duke të regu, do thot, format të ndryshme të tërheqjes e vrejqes, dhe duke u betu se nëse një mend e keni vendos, këmgulli, me jetu në këtë formë, me këtë sistem të përgënjështrimit, Allah u betua që ka marrë kua që keni me shiu denimin e Zotit Gjellevala. Urësia fillimit e surës El Mursalat dhe mbarimit në këtë formë, kanë thunë lemaja, Allah u Azogjel është betu në fillimin e surës Mursalat që ka ma arë dita e gjykimit, dhe e ka përfundu këtë surë duke të regu edhe duke ja të rejtë vreqin dhe dyjtë atyre që e muhen këtë ditë, e muhen ditë e gjykimit. Për të syje me në kene e rëzhuli ka Allah, fe inë e gjelë Allah i lehet. Allah ka thonë, kush e shpreson takimin me Allah, takimin me Allah ka marrë dhe është i pashmangë shumë. Gjithashtu Allah e ka fillu këtë surë duke pohu dhe siguru se pashmangë shumë do të ndodhë ndëshkimi mbi zullumqarët, e ka përfundu këtë surë duke thonë, fe wajlu lilmu këtë dhibin, mjerë për përgënjeshtrusit, ata që përgënjeshtojnë argumentet Allah të zëllë. E ka ma zullumqarë se aji i cili Allah i ka dhënë mendje logjikë shëndosh, i ka pa argumentet me sytë i ka dëgju, mirë po një kosisht i mohon argumentet e Allah të zë o gjelë. Veqërit e surës El Mursalat, prej veqërive është se pejgamberi alayhi salatu wasalam, dhe thot e ka lexu në namaz së bashku me surën, dhe thot nebe apo amma jetës e elun. Gjithashtu, është surja e fundit që pejgamberi alayhi salam e ka falë si imam gjemat i sahabëve. Dhe surja e fundit që e ka lexu, apo e ka falë namazin me të sallallahu alajhi wasallam, dhe të si imam i sahabëve radhiyallahu anhum e gjemain. Gjithashtu, është kjo sure që është prej surëve të vetme që nuk është përmend emri Allah të azogjel, Allah, apo emri me imam. Gjithashtu është prej, dhe thot, surja fundit, prej sureve të, dhe thot, të gjata në fundin e librit Allahut azogjel. Allahu subhanahu wa taala e ka përmend wailu lil mukadhibin shpesh në këtë sure, duke treguar se sa keqe, sa e shumtuar është gënjeshtra. E gënjeshtra më e madhe është në emër të Allahut azhajal, me gënjy. E gënjeshtra më e madhe se kjo është me mohu edhe me përgënjeshtru argumentin e Zotit xhelaluala. Gjithashtu Allahu azhajal ka përgatitur ushqime nga më të ndryshme ditën e gjykimit. Kë dunjo që jetu si musliman, ke pas provuar, nuk ke pas mundësi me ishiu komoditetet. Andaj Allahu i thot kulu washrabu hanian bima kuntum ta'malun. Hani dhe pini në xhenet si përgëzim, si shpërblim për atë çka keni bën dunjo. Dunjo si keni pas këto komoditete, këto të mira, tash i keni boll keni punu, boll keni hek. Dhe gjithashtu Allahu ja treg vrejqen, do thot se bi hadithin ba'du yuminun, do thot çfar argumenti, po do një qeter për me besu ju Kuranin famlart, po syra argumenteve që ua ka cek Allahu subhanahu wa ta'ala. Pasaj është surja e nëbë që vjen pas surës El Mursalat. E nëbë është për qëllim aja që kufarët i dhëtarët kam pytë para ata qka do të ndodhë kër Allahu t'i rinjallë, do thotë trupat apo të vdekurit pas vdekjes së tyre. Dhe normalisht shpeshherë kjo bëhet problem mesin e njerëzve, si ka mundësi Zoti, po flas mesin e mohuesve, si ka mundësi Zoti njerëzit me rinjall pasi që të kenë vdekur dhe të kenë bërë pluhurë dhe hi apo të kenë kalbur. Kjo sure An-Naba është për qëllim el khabar, do thotë si lajm. Ndërsa emërtimet e kësaj sure është surja An-Naba, amma el muasirat ose muasirat edhe et tëse ull jënë emërtime që dhe thot i kanë cek ull e moja. Ibn Masud i thot për nga meja se osam e ka lezu këtë surën në njëra katë, o fjale e ka lezu së bashku me surën El Mursalat. Normalisht është surë që ngërthën e vete këshila të mdha për denimin një ditën gjykimit që do të aken mohuasit. Ibn Abbas i thot qysh ka thonë Ibn Abbas i pra kure Bubekri i tha ja Rasulullah qatë që jept dhe të pejgamberi Allah të Azogjel, ki fillu me uthinjë në mjekër dhe flokët. Pejgamberi më tha, shëjebet në Hud, el waqi, el mursalat, amma e të salun, i dhe shëmsu kuirat. Tasmetimin e shënë i më në tërmidhiu dhe thot se tasmetimin është i sakt, thot më kanë thinjë surja Hud,
الواقع المرسلات النبأ هذا الكويرات اصلا يسمونه تشا يا كان ثين بيغا مسام بشكاك كوبتيميت ماغ تشا كان باس تو سوره ده بشكاك سكتو سوره فلاسين ده بشكوين اصلا ديتن جوكيميت سوره انا فيال اشترا ديتو نمصاف 78 كوبتوات باس سوره المرسلات اتا ديتا سي باس راديتو سبيتيو ده سوره سوره مكاسه باسه دون جسي 40 ايته Kuptimi i përgjithshëm i ajeteve, nga ajeti i parë deri tek ajeti 5, Allahu tregon edhe pyetjen që e bojnë, do thotë idhujtarët, për ditën e gjykimit dhe përgjigjen që Allahu u jep atyre. Ajeti 6 deri tek ajeti 16, Allahu Azhajal i thret kësaj mendje, edhe kësaj logjike që ndoshta ka kriju, që të meditojë rreth krijimtarisë së Zotit në këtë qiell, sipas gjërave që i shohim, edhe gjërat që i kuptojmë. Këto gjëra mjaftojnë që me kuptuar çfarë krijuesi suprem kemi, xhelewala se vetëm atij duhet i nënshtrohemi dhe vetëm atë duhet ta adhurojmë. 17 deri te 30 Allahu cek sekuencën nga data e gjykimit më në detaje dhe nga ajeti 30 deri te 40 cek rënd radhazi, shpërblimet që Allahu ka përgatitur për njerëzit e devotshëm. Qëllimet e kësaj sure, Allahu azza wa xal nga cek vërtetësinë kuranore apo këtij libri që ky libër na lajmëron për gjëra që janë të përneve gajb. Për gjëra që për neve janë të fshehta. Për neve është fshehtë nata e varrit. Për neve është ringjallja, xheneti, xhehenemi, takimi me Allahun Azza wa Xal, edhe gjëra të tjera. Andaj vërteton për këtë libër se është i sakt dhe lajmëron çdo gjë që të ndodhe. Do thotë, mas vdekjes, do të çof natën e të varrit, ringjallja, urasiratet edhe gjëra të tjera që do ndodhin nesër pas ringjallës me lenin Allahut Azza wa Xal. Urtësia e ardhjes së surës النبأ بسورة المرسلات الله هنا سورة المرسلات ثوت تريغون تش كمار كوها ثوت تش كمار ني ديت اش ديت انداريس كم اوندا نغا ما تو داشويت كم اوندا بابا براي اولادت اولادت بي باباس بي نونس بي داشاميرفه ان سورة النبأ الله كا تريغو تش ني جيتيل كما ارد ده نورمالش دو ندول باش مانكشم جيتاشتو Allahu subhanahu wa ta'ala tregon për ditën e gjykimit në surën Mursalat. E pastaj e shton kurreshqen në surën pasaj Nebe, duke tregon një pyetje që kanë bërë idhëtarët për kur ka ndodhur Kiameti. Pastaj fillon me detajizu edhe më shumë. Urtësia e fillimit të surës e Nebe dhe mbarimet e saj, Allahu e fillon surën e Nebe me pyetje në formë qoftimi që e bojnë idhëtarët për ditën e gjykimit, duke thonë që edhe nëse po ndodh ka, ajo shumë larkë. Dhe thot, ka shumë ko. E Zotë Gjellewala i tregon që juve për ju duke këtë kjo ditë e madhe shumë ko, ama ja vjen shumë shpejt dhe tha, dhe li ke li umul haq. Dhe thot, kjo është, dhe thot, dita vërthet që kam ardhë dhe kam ndodh pash më në shumë. Gjithashtu, Allah Vazodel tregon në surën Mursalat realitetin e ringjalljes, ndërsa e ka fillu surën e Nebe, dhe thot, duke të regu, dhe thot, edhe pyqin që e vojnë një dhëtarët për këtë dit, dhe pasaj Allahu prap, dhe thot, i e bëdhë të sërime të rejnë në detaje, por të mos ilon i dhëtarëve pasaj njësër arsjotime se s'kemi pas material shumë për të të gjykimit edhe nuk kemi ditë shumë andajsemi përgatit për këtë dit. Allahu është do gjë, dhe thot, ka sërru. Me farrat në fil kitabim i shenë, ka thonë zotin nuk kemi ilon, asgjë pa sërru në këtë liber. Veçurit e surës e Nebe, prej veçurive ose, me një rekat e ka lezu këtë sure bashkë me surën, do thot para proa këtë saj, El Mursalat, sallallahu aleyhi sallam. Gjithashtu, është prej veçurive se në këtë sure nuk është përmend emri Allahut Azza wa Xal, që nuk është e zakonshme në sure tjera. Do thot qysh ka ndodhë në surën Mursalat, prapë në surën e Nebe. Allahu alem, disa pi ulemave kanë thonë që së shpërmend emri Allahut Azza wa Xal, për shkak se në këtë sure flitet do thot për gënjeshtrimet, edhe në këtë sure Allahu e përdor të dy surët si qoftim për mohuesit e ditës së ringjalljes. Gjithashtu, surja thotë që është në mesin e sureve, thotë. Gjithashtu, kjo sure përmban ajetin më të rëndë që është për xhenemlit, ai ajet është, thotë fadhuqu falanazidukum ila adhab, shijoni dënimin, edhe normalisht nuk ka për juve shpëtim, por ka vetëm, do thotë, dënim që është prej ajeteve, thotë më të vështira për, do thotë, për xhenemlit. Por gjithashtu Allahu ka thonë lajmë unë fia lagwan wala kidhaba. Në xhenet nuk ka, do thot fjalë këqija, edhe fjalë të cilat njerin e bojnë me undi keq.
këto gjëra i ka cek Allahu, do më na tregu që ditën e gjykimit në kohë arsytime, andaj përgatitni për këtë ditë, do të jenë do pashmangshëm. Allahu na lehtësoft, atë ditë na mundsoft të vdesim me iman, të ringjallim dhe të kalojmë ato momente më lehtë se janë të vështira. Dhe në takimin e arshëm, Zotit të mësmiru, alhamdulillahi rabbil alamin.